kur isha e vogël, mendeshëm që po bojna magji. Ai ke po ku t'ja bëj shpirtës kështu që shfryn. Oj, nona, bre. Unë me qikë të mutra së mutra e më flajta, pëdën. La që më pesa bojt baba. Edhe këna thirë të sujë, i cunë për bojnë ama gji, kërë ka po. Ejo rej. Pili me e flani për që për ama gjije. Njëri të flajt, në atë mirë në gjëmë. Shumë. Në gotë dhe momentit mirë. Ose, jena, është pudi. Abden, një katë shpija, tani është... Aja, po, da zdi që shri thujnë. Pluq, po. Na i thujnë, një katë, u shumë nalt, abden. E, në kom me qikë mudrës, edhe në kotë se i vanë tuk, pe një kotët, shumë më shdrypë, që i bje nalt. Edhe, tha, keni këtë në pu, këna rajt, kur ka nga varë, bom, në cima, o. O, zë që vartëroni ka po. A su të dhja? Kokojtë për një. A së këni këtë dhja ju. A, a dhe që shkara u për zinë orë bla. Dëna që i pas një voqikës. Për fu, dhe gëlla ma i zdish. O, që dhe që për hëpë shumë të ratë nga, dhe që për një dritor në dritor ti. Këna mujtë me rome. Shjama. I zgatë shumë te i shratë, një unë atë dhe ke pusht e ngreshë. Një unë atë Parazitime. Smit vlesht. U aldet shë. Na që t'ke vlavi me një kom, në moj, kë për gjombi. A ba një moj, ju. Si shdrëp shumë, njëjtën sa. Po të rëzikune kë kë kone. Para, me një kom. Ta shte me nëj për elit, kë në kom panel, vëqëm. Dy, am në majke. Për 34, për dretore. A ba një moj, ju. Ka... Ja gu të zezë i pu. Pu, bla. Para më në më pasro me kry. Kry të më kështë një kohë. Ose si bajshë në shtejgjit, shkej shumë hëpë shumë. Ku nalë, që me i më pesë t'in katë. Që zdi që shë hëpë shumë, atje nalë, të shkej shumë lastikin, edhe shtrymë shumë. Mëllë me vle në zëtarë lastikin. Na pat një glavel më më rejë, po su në më zajket. Shpejt. Kur ti zhivu gëllës në të kopë? I kena po si vodhën e matë, të push një vodhën, ka për që i gordën, del të këshit tani, ora sa du. Vesh ladera. Shka mërat e me, kësane. Ose njerë i na qunë gjorë të sabojt me kjerë, me dhejst kjerën e burrit mëtre, sa pëden. I ka vjellë djelë za qecin, bobës dhep, e na hy. Kush? Qika mëtres. O dhe za ka e mëno? Po, edhe, e di, në ke kalëzut, e këna dhejës, para mëna me ybë mi pluq, më pare nga nga një platë, po në ka po bobi për dretore. Që e një të bëmë? Shtrypën e nga, te për shlipallë të ikë. E ikëse nëjë. A, të më unë nëse. O, pa shazurën. Dhe më thonë, jetëm ka shku fishtu ikë u pejtë shpisë, më zbëmë rejmë.